Këto zgjedhje të jashtëzakonshme, sipas rezultateve preliminare, qytetarët janë përgjigjur votimit hiq më shumë se vetëm 36.88%, kurse në bazë të kësaj përqindjes së daljes në zgjedhje, Lëvizja Vetëvendosje sipas KQZ-s ka fituar 42.91% apo shprehur në vota 299.152 vota. Partia Demokratike ka shënuar 21.12% apo 147.220 vota. Lidhja Demokratike e Kosovës ka shënuar 17.58% apo 122.575 vota dhe Aleanca me 7.12% ose me 49.917 vota. Bazuar po kështu në bazë të këtyre përqindjeve, sipas KQZ-s, ulëset në Kuvendin e Kosovës pa votat e mërgatës, ato me kusht dhe të tjerat, Lëvizja Vetëvendosje ka 48 mandate, PDK-ja ka 24 mandate, LDK-ja 20 mandate dhe Aleanca 8 mandate, si dhe të tjerat i kanë partitë e jo shumicës. Rizam Holding, fabrika e re e bllokave Izoblok, Krushë e Vogël. Me Izoblok ndërto dhe për pompa mos harxho. Ndërto me Izoblok të ri, 25-she.